Ndalimi në mërdari ekspeditës e karateistëve të Kosovës ka bërë jehon në opinionin sportashës në Kosovë. Ky fakt është cilësuar si i papranueshëm, duke vënë në pa edhe njëherë ndërhyrjen e politikës në sport. Vendimi për ndalimin e sportistëve në pikën kufitare në Mërdar është marrë kryekput nga shteti i Serbisë, thonë në Komitetin Olimpik të Kosovës. Nuk në ka ardhë pengesa pe organizatorit atë kampionatit evropian, as pe federatës evropiane dhe botnuare të karatesë, mërë po ka ardhë direkt prej pushtetit të Serbisë, prej qeverisë të Serbisë. Dhe për njeve kjo është e papranueshme, nuk duhet të ndodhë që në sport vazhdohet të ndërhyet nga politika. Si pas Haxhiajt, masat për shtetin sërb e për çdo shtet tjetër që e ndalon pjesëmarrjen e sportistëve nga Kosova në evenimentet sportive do të jenë të rënda. Ma e vogël e mundshme që do të bëhet është thjesht nuk do të kenë mundësi që të marrin organizime të niveleve që fare i kanë marrë qoftë Serbia ose vende të tjera që po i pengojnë sportistët. Dhe dita ditës veprimet veç kanë filluar të duken, e keni pa kur Sponis ju ka marrë organizimin i kampionatit evropian në peshë ngritje. Komiteti Olimpik i Kosovës, sipas gazetarit të gazetës Bota Sot Kemal Goca, duhet të marrë masa reciproke ndaj shtetit fqin për garat ilegale që mbahen në vendin tonë. Klubet serbe çdo shtunë, çdo dielën mërkurën futen ilegalisht Kosovë, si shumadia që ke që të dietë që u zhvillu me Mogragorën futboll. Komiteti Olimpik i Kosovës asnjëherë nuk ka reaguar, as Ministria e Sportit, bele as që duhen me një Komiteti Olimpik i Kosovës, pse zhvillohen gorat ilegale. Lajmi për ndalimin e karateistëve të Kosovës ka zënë hapësirë edhe në mediat e huaja. Washington Post, New York Times e shumë gazetat të tjera kanë raportuar për ndalimin që është bërë sportistëve tonë. Reagime ka pas edhe në vendin tonë. Presidenti Hashim Thaçi dhe Kryeministri Kosovës Ramush Harandinaj, vendimin e institucioneve të Serbisë për t'ja ndaluar karateistëve kosovar pjesëmarrjen në kampionatin evropian që zhvillohet në Novi Sad, e kanë cilësuar si të papranueshëm.